Vjeshta mund të tregohet bujare për këto dy shenja të horoskopit. Dëshira për një partner të ri, zakonisht ringjallet tani, në sezonin e vjeshtës. Në këtë periudhë, njerëzit priren të kërkojnë dikë me të cilin mund të përjetojnë romancë. Nga ana astrologjike, kjo dëshirë bëhet më e gjallë gjatë shenjës së Peshores, e cila sundohet nga Afërdita. Peshorja sundon martesën dhe partneritetin, ndaj të gjithë jemi më shumë në humor për lidhje. Këtë vit kjo periudhë do të ndikohet nga disa lëvizje interesante astrologjike që mund të nënkuptojnë se e ardhmja jote mund të lidhet me të shkuarën. Prapavija e Jupiterit nis në 11 nëntor në Gaforre, shenjë që sundon shtëpinë, familjen dhe ngrohtësinë familjare, kështu që mund të ndihesh i tërhequr nga persona me të cilët ke pasur dikur një histori ose që kanë ndonjë lidhje me familjen tënde. Mërkuri gjithashtu do të jetë në prapavijë nga 9 deri 29 nëntor dhe kjo mund të rikthejë njerëzit nga e kaluara që mund të mos jenë domosdoshmërisht në shijet tona ose me të cilët kemi pasur lidhje të forta intime e karmike. Dashi, Ky është një moment i madh për ty Dash. Nga të gjitha shenjat e zodiakut ti mund të kesh sezonin më magjik. Nëse je single, organizo një festë në shtëpi dhe fto miqtë që të sjellin shokët dhe shoqet e tyre beqarë, ky mund të jetë çelësi yt për dashurinë. Është po ashtu momenti ideal për t'u rikthyer në aplikacionet e takimeve apo edhe për të parë një mik me një sy tjetër. Përputhja jote perfekte këtë sezon, Binjakët. Gaforja, Gafore, nga të gjitha shenjat, ti je më me fat këtë sezon, pavarësisht nëse je single apo në një lidhje dashurie. Dashuria, seksi, intimiteti dhe të qeshurat janë rezervuar për ty gjatë kësaj periudhe. Jo vetëm që mund të kesh fillime të reja dhe lumturi nga çdo drejtim që kthen kokën, por ke edhe një shpërthim emocionesh magjike dhe momente të parezistueshme. Merre drejtimin vetë dhe krijo historinë e dashurisë që ke ëndërruar, mund ta çosh lidhjen aktuale në një nivel më të lartë ose do ta vendosësh se është koha të ecësh vetëm. Përputhja jote e përsosur këtë sezon, Virgjëresha.